Ja, så det så skulle jag säga att ni har alltså bara ja. Ja, det kujka på oss. Ja, det kujka på oss. Ja, det kujka på oss. Det kujka på mig, thonë, så det kujka på mig, thonë. Det kujka på. Po, e kanë pas dvetin ata. Normal. Po, vallaj. E, hadë Rahman, hadë. Që sharak jeti, shukri. Allah, në më tjetë kanë në vakë. Mish për ligu. Qesharak. Po. Qesharak. Ka pak të agraraki. Mirë se keni ardhur në Valbonën tonë. Çka më thonë? Po, mirë se u kemi gjetë. Çola për të mirën gëzimet gjithmonë. Tu i kem më të mëdhtë folklorit tonë shqiptar Bacën Is Llapçeva me djalin e gjigantit Çale Bajramit Naim Krasniqin. Edhe orkestrën e të gjitha kohrave të shqiptarisë Vlezrit Gashi gjithmonë bashkë. Gjithmonë bashkë. Bacënu Çollakin e kemi këtu si mysafir tonin Zoti e nderoft. Një ashtu nipat e mi kom atje Shukri Lutën edhe me Selman Lutën. Mirë se kanë ardhur edhe këta bablokat. Po. Edhe mahallën e shurdhanëve e kem këtu. Marë marinën me gjithë Ramonin. Ramon shurdha. Jo, unë e bablofi, Gzim Krasnici. Bashkë. Që atje qitet ka të rëtët. Matë mirë të folklorit tonë, shqiptarë. Nga Valbonia jo në bukur këtu. Qa? Ramon. Qa që të bërë? Dhe afrojë. Qa? Mire kopa të sa i. Ja. Jo, të dalë. Si turrit nera. Ja, ka dalë. Kemi nderin se na këtu ku. Ai do të thotë se ne nëse do të kemi nderin se jemi me se shumë lekë. Si thonë të sama klamoj Karleone. Ja, nisë. Ja, të sama klamoj të gjithëndin. Klamoj të sali baron. Ashtu për gjithë respekt. Njëra pasë ndërë, e gëzimi gjithmonë, kemi këtu profesor, drejtora, orë një respekt i malë, Jarona, unë me kasë këtu rritë njëra edhe zuar. Hadë zuar me të zuar. Hadë zuar, hadë zuar, gëzimi gjithmonë. Antën Kushin nuk e daj të apit lasë një vgashi se këta janë që 40 vite bashkë gjithmonë. Antën Kushin e kemi edhe nënë edhe Jaran edhe mësus e profesor e gjithmonë bashkë. Po, shumë gjithmonë gëzim kësë nëshim. Jemi gullu shumë për gjithë fëllëkërisët Kosovarë o dhe gjithë shqiptarë, gjitha troje shqiptarë. Tunë zote, falemderit shumë. Falemderit zote. Për respektin që këtë regonë ndaj fëllëkërit, gjithmonë. Ti e një arhip që nuk do të zhdu të shku për jetë. Do të shku për historie, do të shku për historie për ju. Ashtë super për Basenis, për Lipin e edhe për djolin e Sali Bajrami që kemi prezentum. Shumë edhe dojë të tim që kemë prezentum, në shëllohë. Tjetër, tjetër. Edhe një fatu që kemë prezentum. Falem në. Njështë edhe këtë burë këtë përshëjnë e kamërmonit. Po, marë Marina. Po, Marina. Edhe zotin... Bëta me. E merë që kemi prezent, po në vend të Manbeluri që nuk kamë të marë pizë. Po, që në merë, e kemi... Maestro të fizë harmonikës i cëdi është i paljodhën. Mirë se ka orë dhe pasa i merë. Do të knasim këto vjeshtë bukura në Alpet e Shqiptarisë që gjindën vetëm në Alpet e Zvicrës atje mu i mi pa këto bukuri. Hadë më uzoshim e cëtë. Hadë për jetë e mëtë.